se njerëzit bojnë troll nga smojnë dhe fyjnë në internet. Troll janë njerëz real që lënë qëllimisht mesazhe provokuese ose fyese në internet për të tërhequr vëmendjen, për të shkaktuar telashe ose për të mërzitur dikë, dhe kur veprojnë në grup, ata promovojnë çështje të caktuara në mënyrë të koordinuar. Mos i ushqeni trollët është gjithashtu titulli i një raporti nga Qendra kundër urrejtjes digjitale, CCDH me qendër në Londër. Disa nga llojet e trolleve, lloji i parë i trollit synon figurat publike me ndjekës të mëdhenj në mediat sociale me shpresën se ata do të përgjigjen. Trollët më pas ritransmetojnë mesazhet e tyre, urrejtjeje në një audiencë më të gjerë dhe objektivi i trollimit të tyre është ndjekësit e tyre të përgjigjen. Lloji tjetër i trollëve janë njerëzit që shfaqin një tipar psikologjik të njohur si potencë sociale negative. Kjo do të thotë se ata kënaqen duke shkaktuar dëme tek të tjerët. Si duken personat që bëjnë troll? Dy akademik kanadez Del Paulhus dhe Erin Buckles humbtuan nga afër veprimtarinë e një grupi prej 1750 trolleve dhe mbështetur mbi gjetjet kanë bërë një profil psikologjik. Rezulton se individi që bën troll në internet prirret të jetë manipulues, impulsiv, person i ftohtë, i paskrupullt dhe antisocial, me tipare të theksuara psikopati dhe me shtysa të forta sadisti. Çfarë duhet të bëjë një përdorues i internetit kur përballet me troll si të veproni në 5 hapa, identifiko troll. Mos u përgjigj ndaj tij, ignoroje, bloko llogarinë e identifikuar troll dhe etiketoje për të ndihmuar të tjerët. Raporto në platformat sociale dhe polici, kërko ndihmë për shëndetin mendor nga organizatat relevante. Kujdesuni që mos të diskutoni me troll dhe mos lejoni të ju zemroj dhe ushqej me postime. Gjithmonë të keni parasysh veprimin. Mendo dy herë, kliko originalitetin.